Kemi në studio Enea Nika nga Saranda, aktor, diplomuar për regji teatri, djali një aktori të madh, që i vogël i rritur në atmosferën e një pasioni të tillë, sot po ushtron atë që di të bëjë më mirë aktrimin. Përshëndetje Enea, mirë se na erdha. Përshëndetje dhe shumë faleminderit për ftesën. Është kënaqësi të kemi, është hera parë që të kemi në këtë studio, kështu që ndiu rehat. Është një bekim i madh që të jem në këtë shtëpi, sepse për mua është shtëpi ky televizion edhe radio së bashku. Të falenderoj. Është kënaqësi. Faleminderit, shumë faleminderit për vlerësimin. Ngado që të sillesh Enea, ti në fakt ke lindur për të qenë një aktor. Këtë e tregon shkollimi yt, pasioni që ke, rrethana ti e rritur me babain tënd, po. I cili është vërtet një artist, Anastas Nika, por edhe puna jote e madhe. Do të më tregosh pak si është për ty aktrimi, ky profesion, por do të doja të ndalesha pak edhe tek regjia, regji teatri. Po, unë kam mbaruar, jam diplomuar nga Akademia për Regji Teatri. Mm-hmm. Sigurisht ne kemi dhe mjeshtrinë e aktorit, me thënë, lënda e aktrimit, dram, është brënda shkollës. Si tani, nga ana emocionale, nga ana e eksperiencës dhe gjithë shka, mm-hmm. është një eksperiencë fantastike, sidomos për këtë degë, sepse i përfshin të dyja dhe ti më pas zgjedhë të shiron këtë degë apo këtër. Por që për mua është një gjë shumë e rëndësishme sepse plotësojnë njëra tjetrën. E ke gjetur vetën tek të dyja? Po, unë po. Më thënë, aktrimin e kam pas që, si që e thad ju, dhe që i vogli është, unë edhe jam ushqyr, edhe jam imponuar, edhe kam par, edhe janë dhe gjithë këta faktorë që më kanë bë që ta dashuroj aktrimin. Dhe më pëlqen që të performoj, të marë një karakter dhe të hynë në rolin e ti, ta kuptoj pse ai ka këtë dram, pse ai po vuan, ose përse e thot kështu dhe jo ashtu. Pra kur ti ishe për kra babaj tënë që i vogël babaj të nëziste, apo ti thoje, unë dua të bëhem si babajin? Nuk e kam thënë asnjëherë gojarisht, unë dua të bëhem si babajin, por indirekt, sigurisht, ajo është. E ke menduar, imaginuar? Pa tjetër, po sigurisht, sepse kur e ke në shtëpi, babi nuk ka pa zyrë, a i punon dhe gjithmonë, me ne aty, unë dhe vllai bëni punët, ato mësimet, mami punët, edhe babi donde zonde do punon dhe në salon, ose ikte në dhomë, kur bënde provat e ti individuale. Dhe çdo lloj etape që aktori ndjek, unë e kam mësuar prej babait, që me stërvitin fizike, që me ushtrimet e frymarjes, si themi, me aparati i të folurit, ushtrimet për të shkontraktim, kontraktim, të gjitha këto i ka marrë fillimisht prej babit. Nga babai. Po ashtu edhe me studentët që babi punonte. Si përsëri në shtëpi, më kupton. Është domethënë aty u tulloheshin. Aty kanë nisur gjithçka. E mban mend herën e parë kur ti ke qenë në skenë dhe ke aktruar? Në skenë un kam qenë shumë i vogël, edhe 2 vjeç e gjysëm, por si rol ka qenë në gjimnaz në fakt. Nuk e mbajmë, ose klasë të 8 ose të 9, diçka e tillë ka qenë roli i Kreontit nga Antigona. Ka qenë një pjesë e monologu, e kishim për detyrë në letërsi. Pastaj në gjimnaz, ne kemi pas lëndën e teatrit. Dhe vitin e parë, vitin e dytë, kemi bërë, edhe vitin e tretë, po kemi bërë çdo vit, kemi bërë një shfaqje të plotë, do me thënë. Që ka shkuar gati 20 minuta. Po, shi në plazh, Antigona ka qenë vitin dytë. E kanë mbetur në memorien tënde, këto janë eksperienca të bukura. Si është rutina jote, edhe si aktor, por edhe në regji teatri? Unë kam një rutinë shumë të detajuar dhe të disiplinuar. Unë punoj shumë e notes në aspektin që bëj një schedule, bëj një plan për veten, plan dite, që janë planet afat shkurtra të gjitha, planet afat gjata dhe afat mesme. Dhe në planin e ditës, unë pa tjetër kam e nis shpejt mëngjesin në fakt, stërvitje, që bëj kryesisht në liqen, pastaj kur jam në një rol specifik, ndjek edhe stërvitje më intensive, ushqimi, kam pjesën e ditës pastaj që ose lexoj, ose punoj mbi rolin në rastin që punoj, që jam në një rol, ose në një shfaqje, ose në një projekt, qoftë filmik apo teatral, si regjizor apo si asistent, punoj mbi ta dhe më pas vazhdoj ditën në atë lloj forme. Por si aktor, gati gjysmë ditës e merr vetëm stërvitje. Flasim stërvitje jo vetëm fizike,
po stërvitje me aparatin e frymarrjes, stërvitje psikologjike që ne kemi shumë të rëndësishme. Po. Dhe ajo merr edhe pjesën më të madhe. Të kohës. Disa herë po merr pjesën më të madhe të kohës, disa herë ajo zhvendoset gjatë ditës. Kjo varet, më kupton, edhe nga roli. Ka raste që unë mua më pëlqen shumë të punoj gjatë natës ose pas mesnatë. Si arrin ti të menaxhosh emocionet e tua në skenë? Keni emocione ju? Apo keni lindur pa emocione në skenë? Po të lindi pa emocione, pastaj është ka marr fund simi për atë punë. Sigurisht emocionet janë në skenë. Duhet të kuptuar që emocioni vjen, ka disa lloje emocionesh më saktë. Është emocion që ti je i kontraktuar për shkak sepse ndihesh i pasigur. Ke emocion sepse ti nuk e, ne bëjmë ato pyetjet si aktor. Pse unë e them këtë gjë? Pse duhet të hyj tani dhe jo pastaj? Pse, pse, pse? Një aktor, aktor i mirë flasim, momentin që duhet hyj gjithë to pse, së bashku me regjizorin dhe së bashku me gjithë aktorët e tjerë kolegët, duhet i kenë dhënë përgjigje. Pa. Disa janë përgjigje të hapura, disa janë përgjigje individuale. Sepse çdo aktor ka guzhinën e tij individuale. Me thënë janë ato sekretet të tia personale që nuk mund t'i, edhe si kur të dojt t'i tregoj, nuk i tregon dot. Dhe momenti që hy në sken, emocioni mund t'jetë për shkak sepse ti ke pasiguri për diçka. Emocioni mund t'jetë sepse vetë publiku ka energji të ushtohë një farë tensioni, një farë presioni. Këtu hynë stëvitja psikologjike që thamë ne, që ne vëmë një mbrojtje mendore dhe ne shtym gjithçka dhe më pas unë duhet të imponoj që të them atë që, sepse unë si aktor dua të them, kam nevojë ta them atë gjë në karakterin aty, në rolin e filan personazh, më kupton? Po. Si do ta ndaje aktrimin me regjin e aktrimit, domethënë, këtë zgjidhje i ndan dot? Është e vështirë disa herë, është, domethënë, unë edhe në këtë fazë që jam tani, ndonjëherë jam në dilemë. A mos duhet të ndaj pa tjetër diçka. Kur jam në një projekt që jam si aktor, është disi më e lehtë sepse ka të bëj më shumë me praktikën, me thëmë ti hidhesh, për, e ke punën individuale që ti punon me skenarin ose me tekstin që themi ne, edhe gjitha fazat, këto e bëjnë aktorin që tjetë me kolajt, sepse ka dhe anën praktike. Regjizori është më kompleks. Sepse regjizori përfshin gjithë gamën, regjizori është menaxher. Po, i të gjithave. I gjithçka, ai duhet i bashkoj të gjitha, duhet të pyes për gjithçka dhe ka vizionin e tij. Me thënë, unë këtë vizion që kam si regjizor tani në krahun tjetër, duhet që t'ia sjell të tjerëve. Dhe shumë herë jam në dilemë që a duhet i vazhdoj bashkë, a duhet t'i ndaj, a mos duhet një pjesë ti përkushtohesh më shumë apo jo? Më shumë apo jo, është dilemë e madhe, por deri tani po mundem ti mbaj të dyja. Është eksperiencë e mirë. Po. Cilat role të pëlqejnë më shumë, pozitive apo negative? Apo varet. Shiko. Është sot e kisha me një producent të diskutimin që tha ai është rol negativ dhe duhet ta sill rol negativ. Ideja është që kur un luaj një rol negativ, un nuk e di, më thën un e bind veten time që un nuk jam negativ. Janë refanat apo janë veprimet, por unë nuk futem ta bëj qëllimisht që unë jam negativ, të tregoj ta shkruaj në ballë. Po, është e kuptueshme. Kupton? Tani, të dyja kanë shumë të bukur atë rrugën, procesin që për të shkuar aty. Pozitivi sigurisht është heroi, është protagonisti, është personi që gjithmonë pëlqehet më shumë nga publiku. Po. Por ka raste që vetë personazhi negativ, sidomos kur faktet apo rrethanat e bëjnë që ai e mori atë vendim për shkak të presionit të rrethanave, aty fillon, po duhet ta dua apo mos ta dua këtë personazh. Dhe ka shumë raste që mua më pëlqejnë rolet negative si proces. Pa. Në film edhe në teatr, po më shumë në film ndoshta. Po. Aktualisht me çfarë projekti je duke punuar? Ke diçka që po merresh aktualisht? Momentalisht jam në një film të gjatë që po punoj si asistent i dytë regjie. Është film i gjatë, Goxha është vërtet një projekt fantastik sepse janë shumë për mua janë më të mirët në departamentet ose persona më të mirë që mund të ketë të paktën në Shqipëri, Kosovë. Njëkohësisht jam duke punuar me një projekt me një organizat është ndërkombëtare dhe është një projekt mesdhetar që ka të bëjë me histori
të personave që janë dhunuar dhe ne i kthejmë në formë filmi, dokumentar film ose dokumentar portret të shkurtër, kuptohet. Dhe sa ka mbyllur, partia ka mbyllur xhirimet për shkak të një histori për një vajzë që është rritur, ajo pëlqen të rinde me çunat dhe gjithçka, gjithë pjesa tjetër, por kritikoi nga fshati, ishte në një zonë, në një provincë. Dhe gjithë dramat dhe traumat që asaj i mbeten prej këtyre komenteve, në sakt, ose paragjykimeve që mund i them. Dhe për mua janë, mund të duken projekte të vogla, por që mua më lënë shumë gjumë të mirë, sepse është eksperiencë. Unë çdo gjë eksperimentoj, dhe role, akoma dhe në aktrim, nuk mund të them që unë jam aktori madh, apo kam rolet më dhe asnjëherë, më thënë, unë jam ende në eksperimentim. Provoj, po doli në këtë lloj procesi që unë ndjek, apo në këtë lloj vizioni që unë kam për atë karakter, në rregull, dështoj, do mërzitem, do vazhdoj. Gjithse cili e shkallat një nga një do t'ngjis. Po pa tjetër. Sepse po nuk i qova ato shkallë, s'kam se si të vazhdoj. Pa tjetër. Po në projektet ku ti për shembull ke aktruar, e shikon vetën tënde më mbrapa? Ke dëshirë ta shikosh atë punë që ke bërë, apo ti thua unë nuk dua ta shikoj më vetën time? Këtu nuk më pëlqen si e kam luajtur ose si e kam bërë pjesë. Për shembull me projektet filmike që bëj, me disa prej videoklipeve poetike që kemi bërë me babin apo një pjesë, më duhet gati minimalisht 3 ose 5 muaj që ta shikoja më vonë. Mbaroja, kuptohet, mbaron montazhi, mbaron gjithë puna, prezantimi apo i lirë 5 muaj që të kalojnë për. Po, doja vetëm që ta shkëpusja, sepse unë momentin që shikoj në fillim e di, sepse unë kam bërë montazhin dhe e njoh nga brenda filmin, por dua ta shoh, pasi kam bërë disa punë të tjera, dua ta shikoj me një sy tjetër, me një sy që nuk kam lidhje me të. Dhe ka raste që ajo është gjë shumë e mirë, ka raste që më pëlqejnë, ka raste që nuk më pëlqejnë. Dhe shikoj, po, gabim këtu, duhet ta ndryshoja këtë, si se bëra këtë këtu. Kjo na ndodh të gjithëve, edhe mua që punoj me këtë pjesë programit. Nuk dua të shoh më asnjë nga pjesët e intervistave që un kam qenë prezant. Po sepse është i njëjti proces që ndodh si me aktorët, si me prezantuesit. Janë të vlefshme këshillat e babait tënd në këtë moment? Vazhdon të marrësh këshilla nga babai yt në lidhje me aktorimin? Gati çdo nat, për çdo projekt, çdo gjë, për mua është një çlirim, sepse në qoftë se kam një projekt, dhe kam një ndërtoj një ide, një koncept. Ja them atij, sepse është heqje, është si barkë që ja hedh. Edhe vazhdoi procesin. Pastaj babi e proceson vet. Pastaj bën dy koncepte. Ato unë sigurisht unë do dëgjoj 100, si i thon fjalës, dhe do vendos vet. Por në rastin e babit, ai ngacmon, më thën ngacmimin e ka shumë interesant, flas në koncept, në ide, të ngacmon për një detaj apo sjell një histori që ndoshta ka lidhje me atë gjë, domethënë. Dhe sigurisht këshilla pastaj janë të vazhdueshme. E të vlefshme. E të vlefshme. Nga babai. Enea ti je i krishterë, je i besimtar i Jezusit. A të motivon kjo gjë për të vazhduar e për të dhënë forcë për të vazhduar përpara? Qoftë në punën që bën, karrierën tënde, në jetën tënde. Ajo është për mua, më thonë, unë kam përjetuar shumë gjëra, pavarësisht jam moshere. Kam kaluar shumë faza në jetë që mosha ime ndoshta edhe nuk u ka shkuar në mendje, apo kam provuar gjëra fantastike, jam bekuar shumë, më thënë drejtën, po për mua nuk ka bekim më të madh se sa të njohë Jezusin. Unë jam lindur në familje që prindrit e mi janë shpëtuar dhe është një bekim shumë i madh, jam lindur dhe rritur në kish, po ashtu dhe në kampet verore, më thënë, kam pas një bekim shumë të madh me misionar, edhe me pastor të huaj gjithashtu edhe nga kisha e tjera që kemi pas kontakte. Gjithë kjo histori, gjithë këto gjëra, më kanë bërë që të jem unë sot ky person që arrit të kem deri diku dhe urtësi, të kem një vizion të shikoj përtej aty muri të parë, më kupton, dhe filozofia, apo dhe, më thënë, nuk ka as edhe një lloj filozofie më shumë se sa dashuria e Perëndisë që mund t'i përmbledh të gjithë. Më thënë, ka shumë persona që vërtet punojnë shumë fort për të gjetur, ku diun, pse kjo, pse ajo, kur ne i kemi gati në Bibël. Dhe ndonjëherë më dhëm, me thëmë të drejtën, më dhëm që ata nuk karin do të shikojnë. Pra, dhe ti thua që përgjigjet e shumë të rinjve janë pikërisht e ky libër. Jo vetëm të rinjve. Të të rinjve po. Flas për çdo lloj. Ajo po flas edhe për çdo lloj gamë tjetër, më kupton, edhe persona që janë intelektual, sepse prandaj ne punojmë me persona që janë vërtet me një kulturë shumë të lartë.
dhe mëson, por prap ata ngelen diku, sepse u mungon guri themelit. Guri qoshes, si e themi. Cilat janë planet e tua për të ardhmen? Momentalisht jam dëshira ime është që unë të kaloj me një, sepse duke u fokusuar tek regjia e filmit. Më thënë, së bashku me gjithë grupin dhe teatrin edhe aktrimin, po mundojmë t'i mbaj, por që edhe nevojat monetare, filmi sot ka më shumë zhvillim, më thënë, ka një tendencë më të lartë. Dhe jam duke u munduar që t'hap një produksion, dhe po shkoj drejt produksionit të filmit. Bile, tani së fund mi kam bërë dhe disa prej investimeve të para. Për këta? Për këtë gjë, po, kuptoj. Dhe po ashtu vazhdoj të investoj si aktor. Më thënë, unë ndjek disa shkolla në Athinë, momentalisht jam një shkollë, që ndjek për 3-4 muaj. Vazhdoj punët të tej, tani për shkak të pandemisë nuk shkova dot, por kur do hapet do shkoj përsëri. Është ajo është stërviti për mua. Je është një laborator më sa. Po, po, është çdo gjë është investim tek unë. Çfarë do t'i thoje dikujt që ka pasion aktrimin ose regjin? Për mua, çfarë mund t'i them është që se shumë duhet kuptuar që pjesa më e madhe nuk e zgjedhin sepse është si fiksim apo se dikush i tha në qoftë se nuk është dashuri, më thënë ata duhet ta duan atë gjë. Duhet ta duan dhe një punë e madhe individuale. Mos të mbështeten tek modeli apo te aparenca, po të mbështeten tek çfarë është brenda tyre. Nuk ka se si një aktor, po nuk ka një personalitet të mirë, ndonjëherë ngatrojnë këto gjëra dhe është tundim edhe për mua si aktor që të marr disa role, disa herë që nuk janë. Që unë e di shumë mirë që ajo do më dëmtoj mua si Enea. Ata thonë, jo, aktori profesionist ka duhet ta bëj sepse është aktor. Është mos të tundojnë nga kjo gjë. Unë për vete kam zgjedhur që nuk do e bëj. Ka dhe shumë aktor të mëdhej në botë që e kanë bërë, kanë qenë kundra kësaj, Denzel Washington, Kevin. Janë selektiv. Janë selektiv sepse e dinë që ajo ndikon tek personaliteti i tyre, ndikon tek familja e tyre. Përpara familjes nuk ia vlen asnjë lloj profesioni. Prandaj thash bekimi më i madh është që unë jo Jezusin. Pastaj vjen familja, pastaj po vjen familja që po krijoi bashkë me Nelin, që është e fejuara ime, ajo është pas çdo gjëje, sepse e do. Kupton, më do dhe i do këto gjëra. Kupton, ajo po bën marketingun, bën disa prej departamenteve në film. Pra, punoni bashkë? Bashkë, po. Me të fejuarën tënde? Po, dhe më thënë, dhe unë kam zgjedhur që nuk ja vlen, më thënë, nuk, kur bëj logarit, nuk ja vlen që ti të bësh të ta ndotësh veten. Ta ndotësh veten tënde përse për pak karrierë, për pak njohje. E kupton këto. Unë kam arritur disa prej tyre. Jam në fazat shumë fillestare, por e kam parë që është e njëjta gjë, më kupton? Dhe nuk ka asnjë gëzim të madh sa të bësh një gjë që ti je i bindur, ti ke paqe. Unë dua që si aktor, si regjisor, një person që do të hyjë të rinj po flas, të kenë paqen atë gjë që duan. Jo ta bëjnë për shkak të pedagogut apo për shkak të atij personi apo ku diun për shkak të prindërve apo çdo lloj gjëje. Ti pastrojnë presionet, tensionet dhe të bëjnë atë gjë që duan, ta duan, domethënë. Enea, unë dua të falenderoj për sinqeritetin, të uroj shumë suksese në profesionin tënd, edhe shumë suksese dhe lumturi në jetën tënde personale, familjare. Shumë falenderoj dhe është bekim, është një bekim që më jepet mundësia, sepse unë jam shumë i ri, nuk dhe të kejtë kuptohet publiku, unë jam shumë i ri dhe jam në hapat fillestare, por është një bekim shumë i madh që unë jam i ftuar në këtë emision. Të falenderoj, faleminderit. Do të kemi gjithmonë vend për ty. Se jo ke bërë një nisje të bukur në aktrim, profesionin tënd dhe urojmë ta kesh të gjatë rrugtimin. Shumë faleminderit. Shumë kënaqësi, faleminderit. Me këtë intervistë me aktorin Enea Nika kemi ardhur në fund të programit për sonte. Urimi im për secilin nga ju është që të vazhdoni të mbani sytë drejt Perëndisë, autorit të jetës sonë. Kalofshi bukur.